Rusia nuk ka gisht në sulmin armatosur në Banjsk të Zveçanit dhe as nuk e ka udhëzuar Serbin për të destabilizuar Ballkanin perëndimor. Këtë e tha ministri i jashtëm rus Sergei Lavrov, pasi u pyet nga gazetarët në Shkup të Maqedonisë së Veriut, lidhur me pretendimet se synon të shkaktoj trazira në rajon. Ai akuzoi perëndimin se po zhvillon një luftë hibride kundër Rusisë, duke pretenduar se po fajson Moskën për të gjitha problemet në Ballkanin perëndimor. Sipas tij është perëndimi që ka pasur gjithmonë interes të nxisë kombet kundër njëri tjetrit. Lavrov mohoi gjithashtu pretendimet se kishin nënshkruar harmonizim të politikave mes Moskës dhe Beogradit në New York. Nuk ishte të bënte me harmonizimin e politikave, a ishte vetëm një plan konsultimi. Gazetarët që ishin aty nga Serbia dhe nga Rusia po na filmonin teksa firmosën planin, por Washingtoni reagoi me njëherë duke thënë, si guxoni ju serbët, si guxoni të nënshkruani një plan konsultimi me Rusin, si shtet agresiv. Teksa përmendi përpjekje serioze për shkëmbim të territoreve mes Kosovës dhe Serbisë gjatë kohëve të fundit. Ai shtoi se Rusia mbështet çdo marrëveshje që është e përshtatshme për serbët dhe fqinjët e tyre. Kohët e fundit ka pasur konsiderata serioze për shkëmbimin e territoreve ndërmjet Serbisë Jugore dhe Kosovës. Nëse po flasim për ndonjë marrëveshje që do të ishte e përshtatshme për serbët dhe fqinjët e tyre, atëherë mendoj se të gjitha vendet e rajonit, duke përfshirë edhe ne, do të ishin të lumtur dhe do të mbështesnin këtë. Ndoshta jo të gjitha vendet, por shumica. Duke komentuar largimin e Blinken dhe Borrell nga samiti OSBE-s në Shkup në mënyrë që të mos përballeshin me të, Lavrov cilsoi ata si frikacak, që i druen fakteve dhe bisedave të sinqerta.